pas Arbanës edhe Bjeta, dalin pamjet nga shtëpia luksoze Alban Dudushit. Çifti moderatorve Bjeta Sulo dhe Alban Dudushi janë ndër çiftet më të njohur të televizionit. Ata janë prindër të një djali të quajtur Krojard. Së fundmi Bjeta dhe Albani po përgatiteshin për të bërë një xhiro dhe përpara se të linin shtëpinë, kanë fotografuar momente krah njëri tjetrit. Dhe Bjeta ka ndarë mendjeksi disa foto nga shtëpia e saj ku shkruan: "Gati për xhiro, xhiro." Ajo çka bie në sy është shtëpia luksoze dhe ambientet komode të apartamentit me dy kate.